E nderuara zonja drejtuese seancës, të nderuar kolegë deputet, sot në rendin e ditës kemi dekretin e Presidentit të Republikës me numër 13-166, datë 16/7/2021, për kthimin e ligjit numër 79/2021 për të huaj. Vota ime është pro rrëzimit të këtij dekreti të Presidentit të Republikës, sepse ky ligj është miratuar në Parlament qeshor 2021 dhe përpara miratimit ka qenë diskutuar gjerësisht me të gjitha organizatat dhe shoqërinë civile, qoftë ato ndërkombëtare, qoftë ato vendas. Madje ka patur edhe disa takime të posaçme vetëm për të diskutuar në lidhje me këtë ligj, ku ka marrë pjesë përfaqësues të UNHCR-s, të delegacionit Bashkimit Evropian, organizata ndërkombëtare për emigracionin e tjerë. Ndërkohë, ligji ka qenë i hapur për konsultim publik nga data 4 deri në 30 dhjetor 2020. Në një platformë që është e posaçme për konsultim publik, që tashmë ka ngritur Qeveria Shqiptare dhe funksionon prej më shumë se 2 vjetësh. Të nderuar kolegë deputet, edhe pse ligji është amenduar 2 herë, më parë ka qenë e nevojshme hartimi i një ligji të ri për aq kohë sa ishin në kushtet e ligjit ekzistues, i cili kërkonte një parafrim me një sër direktivash të Bashkimit Evropian, dhe ky ligj i ri ka si qëllim përmirësimin e vazhdueshëm të kuadrit legislativ të migracionit, duke parafruar më tej legislacionin për migracionin me direktivat përkatëse të Bashkimit Evropian. Ligji nr. 79/2021 për të huajt rregullon regjimin e hyrjes, të qëndrimit, të punësimit dhe daljes të huajve nga Republika e Shqipërisë. Gjithashtu projekt ligji synon përmirësimin e mekanizmave të nevojshëm për lëshimin e vizave elektronike online për një shërbim tashëm të ri që aplikohet gjerësisht në revolucionin digital që sot e ka bërë dhe funksionon në Republikën e Shqipërisë. Në këtë ligj është parashikuar që duhet aplikohen dhe të pajisen me vizë dhe me lejë qëndrimit të huajt nëpërmjet aplikimit të filluar nga vizat elektronike dhe një sportelli vetëm dhe me i lejë të vetëm. Të nderuar kolegë, në bazë të nenit 86 të rregullores të kuvendit, Komisioni përgjegjës shqyrton dekretin e Presidentit vetëm për çështjet e paraqitura në arsyetimin për kthimin e ligjit nga Presidenti i Republikës. Në Komisionin e Sigurisë jemi munduar që të gjejmë argumente juridike dhe kemi parë në unanimitet se në tërsinë e tij gjenin vetëm argumente politike dhe mesazhe politike të drejtuara kuvendit. Është vërejtur në komision, është vërejtur qartë se në asnjë moment nuk është paraqitur nga Presidenti probleme antikushtetuese. Në lidhje me nenin 56.1, ku Presidenti shprehet se është kundërshtim me nenin 118 kushtetutës, janë dhënë argumente përkatëse, ku përcaktohet qartë se për të autorizuar nxjerrjen e një akti nënligjor, ligji duhet të përcaktojë qartë çështjet që do rregullojë dhe parimet e bazë të cilat do nxjerret ky akt. Sqarojmë se është pikërisht pika 7 e nenit 56, e cila është në harmoni me pikën 1 të këtij neni. Por Presidenti i Republikës nuk e ka parë në unitet të gjithë ligjin. Në lidhje me mesazhet politike të adresuara nga Presidenti i Republikës Kuvendit të Shqipërisë nëpërmjet të këtij dekreti, ka vërejtur dhe ka theksuar se ligjvendësit në lidhje me propozimet për punësimin e tuajve ka patur në konsiderat një politikë afatgjatë krijimin e vendeve të punës të kushte më të mira e tjera për gjithë shqiptarët. Pra të nderuar kolegë, mesazhet politike të Presidentit janë bërë në përputhje me nenin 92 germat kushtetutës, një drejtë e tij që i drejtohet kuvendit, por në rastin fjalë do të jepte argumente juridike për dekretin. Sigurisht që në mesazhet politike është folur për shpopullimin, për largimin e trurit të të rinisë, për mbyllje perspektivës për të rinë e të tjera si këto mund gjeni në arsyetimin e Presidentit dhe mund gjeni dhe shprehje të tjera dhe faqe të tëra në lidhje me dekretin fjalë. Të nderuar kolegë, duke qenë se Presidenti e ka kthyer ligjin vetëm për arsye të qarta politike, nëpërmjet tij ka dashur të japë një mesazh kuvendit nëpërmjet arsyetimit dhe jo nëpërmjet argumentave ligjore, ju ftoj të nderuar kolegë që të votojmë pro rrëzimit të dekretit të Presidentit të Republikës. Faleminderit. Faleminderit zoti Naço, është kërkuar një ndrim.